Shkolla e Muzikës Lorenzo Antoni tashmë tradicionalisht organizon koncerte festive me rastin e shënimit të festave të nëntorit. Një koncert i tillë është mbajtur të premte në mbrëmje në sallën e koncerteve të shkollës më të vjetër të muzikës në vendin tonë. Drejtori i saj Vesel Krasniqi tha se ky koncert festiv është përgatitur nga nxënësit me mësimdhënësit e tyre, duke u paraqitur para audiencës me veprat e kompozitorëve shqiptar. Ka qenë program festiv i kushtuar festës së flamurit, festës së pavarësisë. Ky koncert është përgatitur nga nëzënësit dhe mësimdhënësit e shkollës tonë, u të gjitha vepra të cilat i kanë luajtur, i kanë qenë vepra shqiptare nga kompozitorët shqiptarë. Unë si drejtori i shkollës, në emër tim personal dhe në emër të stafit, të gjithë shqiptarëve kudo që janë i uroj festën e flamurit. Ky koncert ka zhuar këshërinë të pranishmëve të cilët në fund me duar trokitje të gjata e kanë mirëpritur atë.